E njëjtë atje, të rëgoja unë 222 rezultati. Unë nuk jam një keqdashës i Partisë Demokratike, për kundra si do t'isha shumë i lundur në qëllë se Partia Demokratike do ishte në vizionin që unë kam. Por më lejo të thamë diqka, ka 12 vjetë në opozitë Partia Demokratike. E kjo e vullë se dikur ishte bashkë, ishte, por fakt është që ka 12 vjetë në opozitë. Dhe sot, qytetarë shqiptarë dhe simpatizantët e Partisë Demokratike, por edhe partitë reja, si ke Zoti Shabani e tjerë tjerë, e identifikojnë Partinë Demokratike edhe se ka 12 vjetë si pjesë e këti lloj sistemi, si një parti e vjetër, pavarësisht faktit që është plakur në opozitë. Pse, shtrohet pyetja, sepse Partia Demokratike, pavarësisht viteve të gjata që kaloi dekadën në opozitë, nuk bën rotacion figurash. Nuk rigjenerohet, madje të lutem. Kemi ardhë të bëjmë diskutim për opozit majorancë, apo do bëjmë diskutimin se çfarë bën Partia Demokratike brenda vetes. Në çështë do ta bëjmë për majorancën. Më duket se po e nxirrni nga konteksti gjithë debatin, gjithë diskutimin, e ka bërë rotacionin brenda vetes, i ka bërë të gjitha qarkullimet rotacionin brenda vetes, i bën me vot, i bëjnë demokratët realdar, nuk i bëjnë nëpër studio televizive, nuk i bëjnë analistë. Kam për këtë punë kam. Jo, s'ka punë të punë, të ke ardhur punë tjetër, ti ke ardhur fuqi as për bërë rotacion. Ti ke ardhur të gjykosh dhe të analizosh situatën politike me këtë majorancë, me këtë kryeministër që sulmon opozitën pa të drejtë, bllokon opozitën pa të drejtë, nëse bëre siç e the edhe ti të pa të drejtë tani, merru me këtë pjesë, duke qenë se ka më pak kryeministër, po hapeni gojën për këtë Republikën. Keni me Partinë Demokratike ta ndihmoj rotacionin, po jo ta pengoj rotacionin. Po pra, kjo është ajo kritika ime. Merru me majorancën, lere Partinë Demokratike se ka statutin e vet, antarësinë e vet, strukturat e veta që vendos. Majoranca. Tani shkruaj është kjo ç'është. Majoranca është kjo ç'është. Edhe do merrem këtu është degraduar, do ta zgjidhim. Është degraduar. Po atje vazhdo. Pavarësisht se është degraduar, po rrin. Aty vazhdo. Po qëndron. Aty vazhdo. Ec. Po qëndron fal bashkëpunimi që ka me Partinë Demokratike. Të lutem tani, a do na lejosh të flasim me zoti Baqi apo ti ta lejmë fare? Po më lejo. Kështu si flet. Na lejo ta të flasim tashmë, të lutem. Fal edhe bashkëpunimit me Partinë Demokratike, fal edhe bashkëpunimit me Partinë Demokratike, siç ishte, vërtet Partia Demokratike mund ta refuzonte kodin zgjedhor, por nuk e refuzoi, e uli kokën për balkon pa më parë, nuk kemi ulur kokën për këtë. Këto partitë reja që vjetu, kaq që Partia Demokratike po bën opozitë për këtë. Ju i konsideroni si opozitë dhe shumë mirë bëni. Keni avancuar, po e shoh një lloj avancimi në retorikën tuaj, pavarësisht se është keqësisht e qalë, por është avancim, pra fakti që ju konsideroni opozitë, duhet të thirrni edhe këto partitë e reja, a ka mundësi, po prit se këto kanë kushte. Këto thonë, nuk duket që ka 30 vjetë që nuk ikën, nuk duket që e kënë spanë, nuk duket që e kënë... Do me dhëmë të zgjedhë se kush do jetë të gretarë i misë mësturi, e? Po, jo. Ore, flisni mirë, dhe. Ore, do t'i vinin ti për rotacionit politik ju, apo jo? Do merresh me Ramën. Ore zotri. Do merresh me Ramën. Po do të bëni rotacion politik. Ke 3 vjet Eldar që merresh vetëm me PD. Tani Basha Gaju ku çka ke mor bën tani merr tani. Po kundër se un jam dashamir si PD. Po ju e dini shumë mirë. Ju e dini shumë si ne keti po. Po jo, po kam vërtetën. Po të vërtetën. Nuk mund të shkoj. Ore merr me Ramën. Çfarë problematika ka me Ramën? Ora kam interesin e qytetarëve unë. Po interesi i qytetarëve është me majorancën, se nuk i vjen e keqja nga opozita, nga Partia Demokratike. I vjen nga majorancën. I vjen nga ky kryeminist. Ora ka bëj debatin me emra. Se e vetmja mënyrë për ta mbyllë gojen është për të po ta ndërtoj debatin me emra. Unë nuk duhet për me emra. Të zoj goja kryeminist. Mes X-i dhe Y-i do zgjidhen X-in. Pavarësisht se X-i vazhdon të jetë i korruptuar, sepse Y-i ka treguar që është i korruptuar dhe po vjen prap do të thotë që do bëhet një i korruptuar akoma dhe më i madh. Ju keni protagonist kryesor të parforcës tuaj, i keni kandidat për SPAK dhe i keni në SPAK. Dhe më e forta është zoti Baqi është që deputetët brenda partisë tuaj kanë denoncuar njëri tjetrin.
Dhe ju vetë prioritetin e keni quar në spak. Dhe kjo nuk ka sens. Po prit qytetarët shqiptar gjykojnë. Po të gjykojnë qytetarët shqiptar. Shtati ligjor e ke bën bashkëpunim me ato që është në krye qeverisë. E ke bërë pamundur për të krijuar mundësi qytetarëve që votojnë për dorë rotacion politik. Forca duar se unë nuk të dëgjoj, as të dëgjon kush se bën të njëjtën bisedë, bën të njëjtën bisedë gjithmonë kudo që je. Nuk kalojmë të bisedojmë, kalojmë në debat. E ke nuk duhet të fut analizën vetëm në një e mbylla. E ta bisedojmë. Dakor. E ti kalojmë, zoti. Unë mendoj që Edi Rama. Ska kuptim një të bisedë të kohën. Kjo më jo ka një të bisedë të kohën, nuk ka kuptim fare. Vetëm bisedë brenda Partisë Demokratike. Toni ta fokusoni vetëm te Partia Demokratike. Nuk do të thotë. Do të them, Edi Rama duhet të ishte ikur përpara këtyre zgjedhjeve që do vinë. Para vitit 2025. Për fat të keq do ta kemi edhe në vitin 2025. Por jo për meritat e atij, po për gabimet e opozitës, po them, në përgjithësi tani, por ajo që nuk kuptoj unë është pse, dhe unë mendoj që kjo është një lloj dashaketësie e Partisë Demokratike që i fut të gjitha partitë e reja, jo të vogla, në atë që i quhen kallp opozita si që thot lideri tyre, opozita, që del nga zyrat e kryeministrisë. Po është e vërtet në fakt. Ma dje u do shtoja edhe diçka tjetër, dhe disa analistë që vinë për studio në fakt, por që janë vërtet të dal nga dera e kryeministrit. Ka dhe të tillë plot, që shpesh herë në lëkurën e analistit, apo të një parti opozitare, në fakt janë zëdhënës të kryeministrit. Dhe kjo është dhe ajo politika që ndjek kryeministri, duke mos lejuar deputet të dalin që janë të deklaruar politik të Partisë Socialiste, ka gjetur të mënyrën tjetër që për shembull, po marr shembullon, si zotin Leka për shembull, apo ndonjëherë dhe Eldarin që është i djathtë, duke u marrë vetëm me PD-n dhe duke mos fol andeja, e ka bërë punën. Ja, pas mund ta thoni zoti Bashi. Shembull thashu, sikur, mos ta merr. Po ne mund marrim një shembull që juve mund ju do dini nga dy kryeministrit. Po të garantoj që ju, më fal, se të ndërtoj. Nuk ka problem. Po të garantoj që ju e keni të sigurt me këtë që thatë tani, në listën e Partisë Demokratike nga vetë Sali Berisha. E shiva. Nuk kam nevojë mandatin e deputetit, edhe pse të ka zëvendësuar me Gazvarë. Me gjithatë, po të garantoj një gjë. Mos e them personale se unë kam të garantuar nga ata demokratë. Ky që ke përballë, dy herë dhe se kam problem. Lutem sepse ke bërë dy akuza ndaj meje. Po si akuzë kisha për ty, mo? Jo, jo, e morë si shë, ja po ta them. E para, për juve, mos e kisha për juve. Unë jam gazetar i vjetër, edhe kam një histori. E mora informacion. Dhe atë historinë me Sali Berishën e di shumë mirë. E po, ajo pasaj nuk të nderon që të merresh me... Që unë e kam falur me kohë. Pa, mos u merë. Unë i kam falur gjithë, të gjithë ata që kanë armisht e lirit shtypit, ndër cilët kërësori ishte Sali Berisha. Moderatorit, jo e doja që qëndroj temës e bisedës që ke bërë të tesa. Po ju e provokuat, zotin Leka, dhe a i sigurisht që do të japi një dhe përgjigje. Ju së mund të ajitni në ajrë dhe... Jo, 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 shfarë dhe dua këtu. Çfarë do të bëjë? Shumë mirë, po do të merrni përgjigje. Ka marrë këtu si pasuesi një force politike. Ka mirë, do merrni përgjigje. Ne kemi që ke tjetër bisedë në studio. Shumë mirë dhe mos e kanalizoj bisedën. Kanalizuat juve, jo një akuzë. Të ta një akuzë ajo përgjigje. Ne duhet t'ju them një gjë. Se e shikoj mënyrën se si diskutohet. Pra, erdhëm për të diskutuar mbi situatën politike, mbi majorancën dhe sjelljen që bën mbi opozitën, mbi një mungesë demokracie, shkelje të shtetit së drejtës, shkelje të kushtetutës për zonjën Xhaçka, veprime shumë të imagjinueshme të këtij pushteti dhe na i ktheni me muaj të tërë bisedën analizën për të vajtë brenda Partisë Demokratike. Unë po të them këtë, sot, ky njeriu që ke përball është i papunë. Dhe ka 3 vjet që është i papunë. Më vjen keq. Dhe po pra, për padrejtësitë e këtij pushteti. Një gazetar me përvojë, me eksperiencë. Po të them që jam i papunë. Unë kam një portal të cilin e mbaj vetë me lekët e mia dhe nuk fitoj asnjë lekë. Pra, unë jam një i papunë. Që dal nga zyrat e Edi Ramës, nuk e thash për juve, po, pra, e morët si shembull. Jo, sigurisht. Unë thash po marr si shembull, bëra ti thash te Eldarin. Tash, a mund të nuk jam për mora si shembull, dhe zuat për shi në politikë si debat. A mund të marrim me gjë? Ka lidhje fare me ju.